kur e arim knajtsin. Të dashur miqë, e takova një të martuar, të se sa bukur ka qenë në kohën e beqaris. E takova një beqar, të sa zort është të jesh beqar edhe sa bukur është të jesh i martuar. E takova një pasanik, të se sa probleme ka në pasuri dhe sa knajtsi është të jesh më pak i pasur. E takova një të varfur, tregoj sa probleme ka në varfëri dhe sa bukur do ishte të jeti pasur. E takova një të ditur dhe tregoj se në kohën kur ignoranta është e madhe, sa keqë është të jeshtë i ditur. Dhe e takova një të pa ditur, e tha e, si kur të kisha mësuar edhe të isha i ditur. E takova një të moshuar dhe tha e, kur kemi qenë të ri. E takova një të ri apo një të vogël, e tha e kur presht të bohem i rritur dhe i math. U ula dhe e takova vetë vetën dhe e pyeta qka ju mungon këtyre njërzve. Ma këtheu për gjyqen duke thënë. Të gjithë i kanë të mirat dhe bereqetet e kohës e tyre, por është interesante se kërkojnë bereqetin e një kohës tjetër të cilën o e kanë pasur edhe nuk ja kanë ditur vlerën, o nuk janë duke bëhë sabër dhe durim të apresin kohën tjetër. Dhe edhe juve, mu në pikë të dimrit, ju hanë frutët të cilët nuk ka dimrit, dhe e anashkaloni borën, mu në kohë të nëzhehtit e kërkoni borën. Ma i mirë për neshë është a i cili është i knashur ma që e ka, dhe për të stinën tjetër, apo moshën tjetër, që do të cilë me veta atë që e ka. Të, të një ditë mbarë, dhe mbetë të mirë ku të qeni, Allahu ju pas në mbrojqenë. Selam alikum.